Rrugën që do të duhej ta kalonin të shtruar me lule, po e bëjnë në kushte krejt të tjera. E për kratyre nuk janë miq e familjar. Ky çift këtë të diel kurrëzimin e dasmës e bën bashkë me protestuesit. Madje edhe në ditën më të rëndësishme zgjodhen që t'i shprehin paknaqësit për zgjedhjet në veri të Kosovës. Megjithatë, në Leposaveç këtë të diel kishte fare pak protestues. Trupat e kforit italian po bënin roje, ndonë se mes tyre protestuesve, po srathojave më nuk gjenden as tela gjëmbor. Ndërko që brenda objektit po vazhdon të qëndrën kryetari Lulzim Hetemi për 17 ditë më radh, jashtë po valvitej flamuri i Kosovës. Përveç mungesës e policisë e Kosovës para komunës, ajo ishte në numër më të vogël edhe në rrugën nga Leposaviçi në Zveçan. Në disa nga vendet ku njësia speciale ishte vendosur, nuk ishte me policë. Deri te komuna e Zveçanit nuk u pan autoblinda. Edhe këtu situata ishte e qetë. Flamuri me mbishkrimin vetëm protestim jo dhun vazhdon të qëndroj. Në mesin e protestuesve të cilët nuk ishin shumë në numër, dominonin gratë. Teksa në komunën e Zubim Potokut nuk është parë duke protestuar asnjë qytetar. Qetësinë që po mbizotronte këtu e tregon më së miri kjo pamje.